Gangs of London është seriali më i ri në cilin pjesë të cilit do të jenë edhe 3 aktorë shqiptar. Ai që na ka folur më shumë detaje rreth këtij seriali është aktori shumë i suksesshëm Floris Bajgora, ai i cili do të ketë një rol të rëndësishëm në këtë serial filmik i cili pritet të jetë ndër më të shikuarit në platformat e ndryshme të filmit në botë. Floristi ka treguar që kë film ose rëfimi i këti filmi lidhet në të njëjtën kohë edhe me mafian shqiptare në Londër. Nuk po ju jap më shumë detaje, sepse është vetë Florisia i cili në një intervistë që ka realizuar Abazi me të, na sjell detajet rreth këti projekti filmik, prezentimi që ai ka pasur dhe aktorët e tjerë shqiptar, por edhe rreth rëndësisë të ti në karjerën e ti si aktor. Aktori kosovar Floris Bajgora rrugtimin e tij në industrinë e filmit botëror është duke vazhduar suksesshëm. Pas pjesëmarrjes në projeksione të rëndësishme kinematografike, ai në një fotografi të postuar në Facebook shihet për krah regjisorëve të njohur botëror, duke dhënë kështu lajmin se ai është pjesë e serisë anglezo-amerikane Gangs of London. Aktori Floris Bajgora sapo është kthyer nga Londra, ku edhe kanë përfunduar gjirimet e serialit Gangs of London, dhe për Radio Televizionin 21 foli për rrëfimin e këtij filmi. Gangs of London është një seri që flet për një vakum kriminalistik që ka kaplu Londrën. Flet për akumulimin e këtij problemeve që ka ndodhur, edhe një kacafytje shumë e vogël, por që shkakton problem shumë të madh në mes të mafive londineze ose anglezën përgjithësi, po që janë të ketë minoriteteve tjera që jetojnë në Londër. Ndodhë një problem i cili mundet me që deri në katastrofë kriminalistike në Londër, po që për disa arsye ose tjera, ngjarja merr kohje tjera. Ai tregon se në këtë serial prezentohet edhe mafia shqiptare në Londër dhe ndikimin që ka në këtë metropol. Është edhe gengu shqiptare se mafia shqiptare kom pasin derin edhe knatësin me punu me Orli Shuka, Eri Shuka edhe Nebli Basanin, tre aktor që vim prej Shqipnis, po që një pjesë shumë të madhe tjetës tyne kanë kalu të jetu në Angli, Londër. Mafia shqiptare është në zonë venin e parë në Angli për momentin, edhe këtë headlines ose titujt kryesor të gazetave jenë të shkru për mafinë shqiptare. Pa dyshim që s'ka mujtë mi i ka seriali mafisë dhe e trajtën me të njëtin intensitet që është të qysh edhe mediat jenë të shkru për mafinë. Kjo nuk po besoj që është imazh i mirë apo i keq për shqiptarët, sepse vetë seriali e ka emrin Gangs of London dhe dhe më thënë është edhe mafia londineze, janë mafia të përgjithshme. Dhe më thënë nuk përgjithson popuj, po përgjithson mafi. Mafia është kudo dhe kurdo dhe ka egzistu prej kove të ndryshme, kështë që po mënej që s'ka vend për nacionalizm edhe me menu se a ka përshkru mirë apo jo. Për rëndësishme është që mafia shqiptare merë pjesë dhe merë gëgja shumë rëllë në këtë serialje, që po besoj që ka po prit mjaftë mirë. Pjesë e këti seriali janë emrat të njohur të kinematografisë botërore. Në të njëjtin serial me Floristin do të interpretojnë edhe aktor që ishin pjesë e Peaky Blinders dhe serialit Game of Thrones. Ka aktor shumë të famshëm, shumë të arritën në profesionin e tyne, është Shoaib Dirisu, Valeni Kane, Joy Cole, ka aktorët në ndryshëm e të shumët që unë kam pasë knatësin me punu me. Regjisor është Gareth Evans me shumicën e epizodave të realizume prej ti, po pashtu është edhe Xavier Jones dhe Corin Hardy. Këta tre regjisorë kam punu shumë që me pru sezonin e parë në formën matë mirë të mundshme. Për diri sa na po folim sëtë sonte, kam ndodhë dhe rap party në Londër që po njëna i jarëzakonisht keqë që nuk po mëj me kënë atje, po përshka këtë punve këtu në Kosovë dhe ma gjënë që i kemë, u dash më këthy. Kështë, produksionet janë produksione shumë të të shmume prej kove është BBC televizioni, është Sky Atlantic UK,
është HBO, Pulse Films, etj. Seriali anglezo-amerikan Gangs of London pritet që të lansohet në fillim të vitit 2020.